Violeta Manushi, e lindur më 6 Mars 1926 në qytetin e Korqës, ishte një aktore e jash zakonçme shqiptare e shekullit të njëzet të. Kariera e saj artistike është një historie arritjeve të jash zakonçme në skenën teatrale dhe kinematografike të Shqipëris. Ajo u bë një figur ikonike në teatrin komptar të Tiranës dhe një prej fytyrave më të njohra të artit shqiptar. Violeta Manushi nisi rrugën e saj artistike si një punëtore e thjesht në një tipografi. Me gjitha të, pasi u registrua në shkollën e parë dramatike të hapur pran teatrit të shtetit, sot teatri komptar, ajo shpejt u vlerësua për talentin e saj të rallë dhe në në aktrim. Në vitin 1926, ajo filloj rrugën e saj në skenën teatrale dhe nuk kishte këthim prapa roli i saj i parë në dramën Orët e Kremlinit 1957 tregoi një aftësi të jashtëzakonshme aktoriale, duke luajtur një herë tre role në të njëjtin shfaqje, një rekord që ende mbahet në fuqi. Pas kësaj, ajo shkëlqeu në role të ndryshme protagonist në komeditë dhe dramat më të njohura të artit shqiptar. Në grad gasmore të Windsorit 1959 dhe Morali i zonjes Dulska 1958, ajo bëri paraqitje të mrekullueshme që fituan vlerësimin e kritikëve dhe adhurimin e publikut. Përveç aktivitetit të saj në skenë, Violeta Manushi gjithashtu ndikoi në kineman shqiptare me role të mëdha në filma të njohur si Tana 1958, Rrethimi i vogël 1986 dhe Zonja nga Qyteti 1976. Roli i saj 8. olgës në Zonja nga Qyteti i soli medalionin e festivalit të filmit në vitin 1977. Në të gjith karierën e saj të pasur, Violeta Manushi nuk u martua dhe nuk pati fëmi. Ajo ishte figura e jash zakonshme në skenen artistike shqiptare dhe underua për kontributin e saj të madh në art dhe kulturë pas një jetë të pasur me suksese artistike, ajo ndahet nga jeta në moshën 81 vjeçare me 26 korrik 2007 në Tiranë, duke lënë pas një trashëgimi të pashembullt në artin shqiptar. Violeta Manushi do të mbetet gjithmonë në kujtesën e njerëzve si një nga aktoret më të mëdha dhe të respektuara të vendit. Filmografia Trishtimi i Zonjës Schneider 2008 Banakere, filmi gjiruar në 2005, para se ajo të vdiste, streha e të haruarve 2004, Sirena e Vogel 2, Rikthim në edet 2000, Morgana, Dublim Shqip, filmi është dubluar në Shqip në vitin 2003, një valsi i Titanicut 1990, Gjyshja Eja. 1987, rrushdia telefoni i një mëngjesi, 1987, banakirja rrethimi i vogël, 1986. Frosa Guri Palati 176, 1986, Tetorita Taulanti kërkon një motor, 1984, Tezja një vonese e vogël, 1982. Nena një shoqe nga fshati, 1980, Teto Olga për te mureve të gurta, 1979, gjyshja e asime se zemrat që nuk plaken, 1977. 77. Bashkëshortja e Azemit Zonja nga qyteti, 1976, Teto Olga Generali i Ushtrisë së Vdekur, 1976, plaka Nice Mimoza Lastica, 1973, gjyshja e mimozes. Gjurma, 1970, Vjera e Artanit përse bje kjo daule, 1968, Banakere Plagë të Vjetra, 1968, Mamaja e Veres vitet e para. 1966, Lonevica, Karnavalet e Korces, 1964, Olimpia debatik, 1961, Maria Tana, 1958, Ngjela. Shfaqje teatrale Titanic Alts, Qypi me Flori, Epopeja e Balit Komtar, Dom Gjoni, Pas Vdekjes, Halili dhe Hajria, Tartufi, Mikrobor Gjeset, Rënjet e Thella, Orët e Kremlinit, Generali i Ushtris së Vdekur, Morali i Zonjes Dulska, Arturo Ui, Lumi i Vdekur, Karnavalet e Korqës Zonja nga Qyteti 14 vjecë dëndër Epoka para Gjyqit Borgjesi Fisnik Fytyra e 2 Palati 176 Kati i Gjash